Skandali me salmonela ku nis kontrollet ja çfarë u zbulua në tregje. Autoriteti kombëtar i ushqimit në Vlorë ka nisur prej disa ditësh një aksion të befasishëm në 10 biznese të qytetit. Ky aksion është përqendruar tek subjektet private të evidentuara me risk ku mund të ketë tregtim të mishit pulës të kontaminuar me salmonel. Inspektorët e sigurisë ushqimore po vijnë kontrollet edhe në ditët në vazhdim. Sipas informacioneve, kontrollet janë shtrirë edhe në subjektet private në fshatra dhe brenda lagjeve për shkak të rrezikut të shpërndarjes së këtij produkti. Pjesë e kontrolleve do të jenë gjithashtu restorantet dhe fast foodet e qytetit. Disa prej këtyre subjekteve janë kontrolluar më parë, ndërsa tani po inspektohen të tjera. Në hyrje të subjekteve private janë vendosur tabela informuese për klientët, të cilët evidentojnë produktet që përmbajnë salmonel. Njëkohësisht, përmes tabelave bëhet thirrje qytetarëve që nëse kanë bler këtë produkt të mos e konsumojnë dhe ta kthejnë në subjektin ku e kanë bler, raporton AKU. Gjithashtu, nëse e kanë konsumuar, mund të raportojnë rastin. Për këtë qëllim, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit të rajonit Vlorë ka vënë në dispozicion numra kontakti për qytetarët.